jam Kushtre Morina, jam trener i shkollës futbollit Ardmëria nga Milosheva. Punoj shkolla futbollit Ardmëria u themelua në vitin 2012. Aktualisht me nxënës punojmë rreth 3 trenerë, ku puna vazhdimisht bëhet shumë e mirë. Për momentin aktualisht pej gjeneratës U10 deri në gjeneratën e kadetëve U17 janë 120 nxënës, cilët janë pjesëmarrës domethënë në aktivitetin e shkollës. Po aktualisht rezultatet janë mirë, të kënaqshme, për shkak të cilësisë tash për momentin, sidomos tek ta gjenerata U10 ka rezultatet mira. E të këto gjenerata të tjera të cilat janë kampionale tash të U13, 15, 17, janë të mirë. Unë veç se cek edhe ma herët, sidomos të këto gjenerata, të kjo gjenerata U10 kemë shumë mjaft lojtarë potencial që në tarmën presëm me na përfaqësu shumë mirë në futbolin, edhe në futbol të Kosovës, po edhe jashtë sojna. Ka lojtarë mjaft cilësorë cilët na kemë shpresa shumë dhoja të këto. Unë me Nesa Soni jam 10 vjeqar, luaj për shkollën e futbollit Ardmëria. Unë e luaj mbrojtës qendror dhe lojtari imi preferuar është Gjarë Pike. Unë e shumë kënaqna kur ushtroj me trenerat e mi në shkollën e futbollit edhe kam qef të luaj për përfaqësuesin e Kosovës. Unë jam Alen Krasnici, jam 10 vjeqar dhe luaj për shkollën e futbollit Ardmëria. Në javë stërvitën të rjerë dhe trajnerat janë Tajer Morina, Kushtre Morina, Bahre Gjigulli. Po kam dëshirë të luaj në kombëtarën e Kosovës. Së nusi im i preferuar është Cristiano Ronaldo dhe kam dëshirë të luaj në Evropë. Unë jam Ensar Morina, jëmë 8 vjeqar, luaj në futbolin Ardmëria, 3 herë në javë të luaj, në pozitën luaj. Me soqor, lojtari jam i preferuar e Modric. Në të ardhme në këmë dëshirë të luaj për kombëtarën e Kosovës. Jam Lorik Mehmeti dhe jam 10 vjeqor dhe ushtrej në klubin Ardmëria. Unë lua në pozicionin në kratë gjatë sulmuas dhe lojtori imi preferuar është Lionel Messi. Në të ardhmen kam dëshirë të luaj për kombëtarin e Kosovës. Unë jam Valdre Grisa, që i kam 8 vjeqë. Dhe luaj në futbol Ardmëria. Unë e luaj mes, kradja, dhe këm qef të bëhem së Ronaldo. Tu këm qef me luaj në Real Madrid.